Ajo që unë mendoj për shtetin ton, është edhe kuptoj deri diku pozicionin e vështirë të Ministres Financave, po, apo edhe të Kryeministrit, është që zakonisht në këto raste shtrihet këmët sa ke i organi. Një organi ynë ka qenë jashtëzakonisht shumë i shkurtër dhe shteti ynë ka jashtëzakonisht shumë halle në kurriz dhe shumë borxhe. Shumë i gjatë me atë organin e shkurtër. Po, me atë, tani, erën tjetër mund t'i kthehemi kryeministrave më të shkurtër. Por nuk do na e zhit kjo. Na, më tepër se sa kryeministri na duhen ministra financash që të din të thonë jo. Të Reganim duket e ka thënë dhe është një shprehje shumë e famshme që të drejtosh buxhetin e shtetit të një vendi është si të ruash virtytin. Duhet dish të thuash jo. Po nuk mësove të thuash jo, po nuk ke një jo të fortë, kuptohet që nuk e drejton dot. Pas sanit ne e kemi humbur ministrat e financave. Po kjo joja që kërkoni ju është e lidhur me një integritet jo thjesht moral, po dhe profesional të personit. Kjo joja për te integritetit personal është i lidhur me si jeti aty tek ai vendi. Pra, si ti u gjende një ditë të bukur, ministër apo ministre financave?